është një sistem financimi shumë transparent, nuk rrit borxhi publik, thjesht mundson që ne të marim në një kohë të shkurtër, një produkt për cilin paguajmë në një kohë të gjatë, por pa borx. Por për ekspertët e ekonomisë, programi është një eksperiment elektoral me risk për ekonominë. Ish-ministri i financave, Sheref Edin Shehu, për Ora News, thot se shteti përfshihet në projekt përmes skemave greke apo piramidale të rritjes së kreditimit të fshehtë. Është një program i hedhur për qëllime elektorale, sepse nuk ka as bazë ligjore për të tilla investime. Është një farë amullie midis koncesionit dhe kredisë së fshehtë, sepse nuk ka as një garanci që nesër shteti është në gjendje që t'i kthejë mbrapsht të para. Ndërsa për ekspertin Zef Preçi, programi 1 miliard dollar po privatizon shtetin. Ka është një formë e cilë nuk gjendat në asnjë vend të botës që privatizon shtetin. Le Pen, të ardhurat buxhetore të periudhave të ardhshme për 10 apo 20 vite të ardhshme, shmang konkurencën dhe krijon favorizime për klientët të qeverisë së radhës. Por sipas ekspertëve, cili do të jetë efekti i këtij programi në ekonominë e vendit? Do duket sikur borxhin ndaj produktit brendshëm brut e kemi të ulët, kur e kemi të lartë. I hap rrugën ndoshta një falimentimi të financave publike. Kosta e këtij projekti do të jetë 2 deri në 3 fish në raport me një projekt që do të zbatohet nga qeveria. Zef Preçi propozon referendum popullor për borxhin e shtetit, ndërsa Sheref Edin Shehu thotë se programi nuk e zgjidh shqetësimin për mungesë të projekteve nga biznesi dhe mos kreditimin e tyre nga bankat.